Atëre, sa i përket asaj që ju përmendët, bordi në fakt, unë jam djenit e një bordi që Bordi është i ngritur. transparencës, po. Transparencës është ngritur jo për të kontrolluar, por për të vendosur çmimet, është një drejtë e cila ka një bazë ligjore që i jep këtë mandat qeverisë që në raste të veçanta më të situatave të jashtëzakonshme. Atëherë edhe qeveria ka të drejtë ndërhyjë në treg edhe për të vendosur çmimet avant në treg. A është efektive një masë e tillë? Është plotësisht drejta që ka rezultuar më së efektive, pasi kemi parë që sa herë që bordi ka marrë vendime për ndryshimin e çmimit në treg, të gjithë operatorët e karburanteve janë përgjigjur kësaj mase, dhe kjo vuri edhe ditën e sotme kur meritjen e menjëhershme meritjen e çmimit të karburanteve në 233 lekë, mos gaboj, për naftën, të gjithë operatorët e tregut, të paktën ata që kanë në Tiranë, e rritën në mënyrë të menjëhershme çmimin e karburantit që ata tregtojnë në treg.